Sot kemi dalë për pyetur qytetarët nëse kanë paguar rishfet në institucionin shtetëror për të marrë ndonjë shërbim apo për të mbaruar punë. Dhe kemi krijuar Muri Famëkeq, ku kemi vendosur gjithë emrat e institucioneve ku qytetarët kanë paguar lek. Unë jam Medina dhe sot kemi dalë për të bërë një aksion rreth rishfetit që paguajnë në institucionet shtetërore. Sot kemi krijuar Muri Famëkeq mbi korrupsion.